Prandaj te pasuria pak më herët e përmendëm që ëh mm -hmm. nëse na do të thon nuk nuk mund ta quajmë sprov pasurinë nëse e, na punojmë aq sa është kërkuar edhe e bëjmë me niyet që me çat pasuri me shërbëj hajrin sepse Allah o xhel kur i ka përmendë ata që kanë luftuar rrugën e Zotit xhelashanu kan thon ka thon Allah o ata që luftuan me pasurinë e tyre edhe ata që luftuan me trupin e tyre, me fizikun e tyre. Prandaj, ë mujahidët janë ata me që luftojnë me parë, edhe do të thonë me parë jo, jo me parë me marrok, por do të thonë që i shërbejnë me me thola mm -hmm. i shërbejnë. Ne kemi pas luftën e fundit në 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 Kosovë, do të thonë ku njerëzit nga grybeti kanë dhënë tholla. S'kan pas mundësi me ardh ose s'ka pas nevojë me ardh, por kanë dhënë parë. Edhe dikush tjetër ka ardh prej grybetit ose ata që kanë qenë këtu e kanë kryer shërbimin ndaj vatanit për hir të Allahut azza wa edhe kanë shërbyer vënit me fizikun e vet, domethënë edhe pasuria ka luajtë rolin e vet për me shërbyer vatanit edhe vendit edhe atë dhëut për hir të Allahut xhaleshanu. Prandaj na kemi transmetime nga sahabët që i shënojnë edhe mm. në librat e sakta të Buhariu edhe të tjerë ku sahabët edhe gjumin kur e kanë bë, e kanë pas me niyet të mirë që më u forcu qoftë për nesër për ibadete, qoftë për namaz sabahut, qoftë ushqimin kur e kanë ngrënë për mu forcu për ibadet, për xhihad. Edhe besimtari nëse punon, edhe e merr një punë vetën e bën me niyet që përmes kësaj pune më forcu ekonomikisht edhe me shërbim dinit Allahut të xhel. Atë 8 orë në punë ose atë 10 orë në punë, aty inshallah taala do të do të konsiderohet si si ibadet, jo vetëm thjesht lodhje fizike. Pra ndaj du të me dit me orientu, du më thonë të vrapuarit, në koptimin pozitiv, mm -hmm. të vrapuarit pas pasuris halal, du mm -hmm. të me si me fokusu, që na mos me më mëndu se detrymi qdo kush që në të punu, kjo është në devim, kjo është në dalalet, mm -hmm. kjo këta ka fshin dyjoja për para, jo, nuk është ashtu. Bile për kondra zi e shetë se një, një, një personi cili nuk, nuk në tja rogë dhia, Mm -hmm. Shpi shkan vla, shkolla, mm -hmm. let kapët për biznis, let kapët për trekti, nëse e është i gjallë për këto sene që neve na vijnë edhe njerëz të tillë, domethënë si si ymet,